kemi ardhur pra Anat, shoqatës kombëtare të njerëzve që nuk dëgjojnë, e kremeje është Florian Rojba, drejtori ekzekutiv i saj. Do të bëjmë një intervistë me Florianin dhe do të na ndihmojë në këtë mënyrë për ta kuptuar edhe personat që nuk dëgjojnë, Paula Interpretja. Florian, përshëndetje. Përshëndetje dhe ju. Sa antar janë aktualisht në organizatën tuaj? Afërsisht kemi rreth 1.100 antarë të regjistruar pranë shoqatës tonë. Ne kemi rreth 20 e ca vite që operojmë në Shqipëri. Sa kohë ju është dashur ta zhvilloni gjuhën e shenjave dhe a është ky proces ende vazhdon të jetë? Gjuhë e shenjave ka filluar si proces në vitin 2003. Në vitin 2003 ne si organizat kemi punuar për herë të parë për kërkimin dhe dokumentimin e gjuhës shenjave shqipe, duke parë si nevojë komunikimin e Komitetit Njerëzve që nuk dëgjojnë për të lehtësuar komunikimin. Dhe më pas, ky proces vazhdon sot, sigurisht që ne nuk mund ta stopojmë, është një gjuhë që vazhdon që evolon. Cilat janë trajnimet edhe burimet që kjo organizat ofron për përdorimin e gjuhës së shenjave? Gjuhë e shenjave? Sigurisht që proces paralel ka informimin dhe trajnimin e Komitetit Njerëzve që nuk dëgjojnë dhe fal këtyre, ne zgjerojmë gjuhën e shenjave, por nuk janë të vetmit që ne trajnojmë mësuesit tek Institutit të Nxënësve që nuk dëgjojnë, prindrit të cilët kanë fëmijë që nuk dëgjojnë, interpretët e rinj të cilët duan të mësojnë gjuhën e shenjave dhe të jenë nesër përkthyesit e gjuhës shenjave. Kështu që ky proces, trajnimet janë shumë të gjëra. Për shembull, ne sot fal gjuhës së shenjave që kemi zhvilluar pak fjalori, kemi arritur të trajnojmë interpretet e gjuhës së shenjave, të cilët asistojnë njerëzit që nuk dëgjojnë në shërbime të ndryshme si në gjykata, polici, shëndetësi apo trajnime që ata duan të marrin. Global Leaders Challenge, kështu e mbante emrin në fushata që ju keni organizuar me sloganin Gjua e shenjave na bashkon. E në fakt, ne do donim të dinim se sa ndihmojnë nisma të tilla për të sensibilizuar komunitetin e gjerë dhe për të ndjerë më të përfshirë në komunitetin tonë personat që nuk dëgjojnë. Sigurisht, ajo është një nga sfidat më me entuziazëm që ne bëjmë. Dhe gjithmonë fillon me javën ndërkombëtare të njerëzve që nuk dëgjojnë, që është në të gjithë botën, që fillon me datë 23 deri me datë 29. Ne prej shumë vitesh themi mbajmë titullin vendi i parë për më shumë lidera të përfshirë në këtë sfidë, kështu që edhe këtë vit po prapë fituam, kështu që jam shumë krenar dhe vitin tjetër shpresoj të më shumë. Do të dojmë të ditim gjithashtu se cilat janë bashkëpunimet tuaja me Bashkinë Tiranë, bashkëpunimet kryesore dhe me organizatat ndërkombëtare dhe çfarë ka në vazhdimsi? Sfidat me Bashkinë e Tiranës kanë qenë të shumta. Ne kemi gjetur gjithmonë derën hapur tek bashkia, por mungesa e interpretëve ka bërë deri diku pak të vështirë ofrimin e shërbimeve. Sigurisht interpretët që janë në organizat kanë vajtur herë pas here, por ajo nuk është zgjidhje. Për fatin tonë të madh, në grupin e dytë të cilën ne kemi certifikuar pak para një muaji, një prej vajzave është edhe punëse sociale pra një prej qendrave komunitare të Bashkisë Tiranë, e cila krahas profesionit të saj mund të ofrojë edhe profesionin e shërbimit të interpretit. Dhe tjë ana tjetër pozitive e kësaj pjese është që ajo është tek qendra komunitare për persona aftësisht të kufizuara. Kështu që ajo është një derë e hapur për komunitetet e njerëzve që nuk dëgjojnë, por kaq nuk mjafton, sigurisht që ne kemi nevojë për akses në gjuhën e shenjave dhe në takimet që ofron apo të kryetarit të bashkisë, por ajo është një hap tjetër. Dhe me shumë se u ndalëm këtu, mendoni që do duhen shtuar interpretët e gjuhës së shenjave edhe në institucionet të ndryshme ku këta personat kanë mundësinë e ndërveprimit më të thjeshtë? Sigurisht, ajo është një nga sfidat tona, të themi më të mëdhaja dhe problematike jona. Nuk mjaftojnë ata 10 veta që ne certifikuam apo stafi që ne kemi në zyrë, nuk mjafton, grupi interpretëve duhet të shtohen. Ne fal bashkëpunimin me universitetin me fakultetin e gjuhëve të huaja të gjuhës frënge, kemi hapur degën e gjuhës së shenjave, e cila është një derë e hapur për personat që duan të mësojnë gjuhën e shenjave.
Kështu që i bëj thirrje gjithë studentëve, nëse duan mund të regjistrohen pranë kësaj dege. Një nismë e re, kështu që urojmë dhe shpresojmë që të vi sa më në ndihmë të personave që nuk dëgjojnë. Ndërkohë Flori, duke të falënderuar për kohën tuaj për Ora e Tiranës, do doja që ta përmbyllim me një mesazh, ndoshta për të gjitha media, duke qenë se Top Channel në edicionin qendror të tij në orën 15 transmeton lajmet edhe me përkthimin e gjuhës së shenjave, a mendon se nisma të tilla nga mediat duhet të shtohen për të lehtësuar kështu aksesin edhe interpretimin e edicionit informativ edhe nga personat që nuk dëgjojnë? Ne kemi pasur para shumë vitesh vetëm 3 interpret të gjuhës shenjave. Dhe sigurisht kjo ka bërë të pamundur dhe shtrirjen tonë në gjithë televizionet. Por falë bashkëpunimit me AMN, ne kemi rënë dhe akord që disa televizione të shfaqin lajmet në gjuhën e shenjave dhe ditët jam vendosur ndryshme për t'i dhënë akses. Sigurisht që ne duam edicion të lajmeve për ditë, por për shkak të mungesë së interpretëve është lënë vetëm një herë në javë. Por është shumë e rëndësishme që televizionet sigurisht të shtrihen, të shtohen. Ne grupin e interpretëve po vazhdojmë të trajnojmë dhe rritjen e cilësisë së tyre, kështu që mendoj duhet të shtrihet në të gjithë televizionet, sepse është një e drejtë e të gjithë njerëzve që nuk dëgjojnë për të marrë informacion. Sigurisht që nga e hëna në të diel do ishte akoma dhe më e mirë, sepse mungesa e informacionit sigurisht i lën mbrapa këtë komunitet. Kështu që duhet të përfshihen dhe shpresoj që në të ardhmen të gjejmë bashkëpunimin e të gjithë televizioneve, sigurisht jo vetëm kombëtare dhe private. Faleminderit shumë Flori. Faleminderit ju. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët në episodin e sotëm. Urojmë dhe shpresojmë që përmes këtij episodi të kemi arritur të hedhim sa më shumë dritë mbi rëndësinë e përfshirjes dhe mbështetjes për personat që nuk dëgjojnë në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme ta theksoj edhe një herë që të gjithë ne kemi një rol shumë të rëndësishëm me gjëra shumë të vogla për të ndryshuar, për ta bërë këtë shoqërinë tonë më të hapur dhe më të drejtë. Deri në takimin e ardhshëm, mos harroni të qëndroni të ndjeshëm dhe të angazhuar ndaj nevojave të të tjerëve.